Mirë me këtyre sërish për të diskutuar pikërish për atë që dëgjuam lidur me këtë çështje, por edhe me të tjera. Ne sot të diskutojmë me zotin Asir Rugova, ish deputet i LDK. Zotë Rugova, falenderit që jeni me ne. Ju lutem për shëndetje për ju në studio dhe të lëshqyësit tuaj. Zotë Rugova, do të njës pikërish me atë që dëgjuam pra nga inserti i Viola von Kremon. Thot se është vetëm një kusht pra që të formohet asociacioni i komunave me shumicë serbe. Mbështesni deklaratën e saj? Po, për shumë arsye. Në ne, themelimi i asociacionit të komunave me shumicë serbe nuk daton vetëm nga procesi dialogus i vitit të kaluar apo i dy viteve të fundit. Ky është një proces i gjatë që tani pothuaj se ka kaluar një dekadë, që nga viti 2013. Përveç kësaj, ekziston një ratifikim në Parlamentin e Republikës së Kosovës lidhur me këtë çështje. Pra, është obligim ndërkombëtar i shtetit të Kosovës, Karshi Bashkisë Ndërkombëtare dhe partnerëve ton strategjik, që ky zotim i votuar me 2/3 edhe në Kuvendin e Republikës së Kosovës të zbatohet në plotësi. Kjo është një pikë kryesore, mund të themi unë. Mund të themon, jo vetëm në marrëveshjet e vitit 2013 dhe vitit 2015, po është edhe në pikën e marrëveshjes së 27 të shkurtit të këtij viti, por edhe te aneks marrëveshjes të 18 marsit të nënshkruar në Ohër, po në këtë vit. Prandaj, të gjitha këto zhurma politike, qoftë nga analistët, opozita, ekspertë të pushtetit lokal e tjera tjera, besoj që do të neutralizohen tani me dorëzimin e një draft statuti nga ona e Bashkimit Evropian, ku kanë marrë pjesë edhe ekspertë amerikanë, dhe që në fakt është pranuar nga kryeministri Kurti, dhe unë konsideroj që Kosova ka obligim ndërkombëtar që ta pranoj këtë pikë të marrëveshjes, dhe me pranimin e kësaj pike që është kruciale, thjesht topi pastaj do të mbetet në fushën e Serbisë dhe presionet do të fillojnë nga partnerët tonë strategjik nga Bashkësia Ndërkombëtare drejt Vučić. Dhe mos të harrojmë, është një vendim i gjykatës kushtetuese të Republikës së Kosovës i vitit 2015, i cili precizon në mënyrë tepër konkrete, precizë dhe strikte se çka guxon pranoj Kosova dhe çka nuk guxon, sa i takon rendit kushtetues të Republikës së Kosovës. Kemi edhe sot një flash lajm, nëse mund të themi kështu, një konferencë për media e ambasadorit të Shtetit të Bashkuara të Amerikës në Kosovë sot nga ora 10:20, i cili hapas e tha: ky draft propozim për themelimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe nuk bie ndesh dhe është në akordonës të plot me parimet kushtetuese të Republikës së Kosovës. Këtë e kanë garantuar edhe letra zonjes Frederika Mogherin në vitin 2015, por edhe deklarimet e zotit Escobar dhe zyrtarve tjerë të SBA-ve. Prandaj, emrus i përbashkët i gjitha këtyre që i shtjellova është që Kosova ka obligim ndërkombëtar, duhet ta filloj implementimin e kësaj pike transeshme të marrëveshjes, sepse me implementimin dhe fillimin e themelimit të asociacionit që nuk e tangon rendin kushtetues juridik dhe organizimin e mbrendshëm të pushtetit vendor në Kosovë, është një hap përpara, sepse duhet ta nënvizoj edhe një gjë. Pa e përfunduar normalizimin e marrëdhënieve me Serbinë, Kosova është bllokuar në rrugën e saj drejt integrimeve euroatlantike dhe antarësimit në NATO.